Të shkojmë tani drejt për drejt me prokurorinë e posaçme Spakun, ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj ka dalë aty, ta dëgjojmë për momentin. Pavarësisht të gjithë procedurave, kërkesave që keni bërë, marrjes së informacionit nuk është bën akoma totalisht në gjithë dosja dhe akoma jo, akoma jo. Cila pjesë e saj? Në volumet e dosjes ka brenda përveç fletëve edhe CD, DVD apo USB apo diskë, të cilat nuk mund skanohen, prandaj nuk ne janë të skanuara. Kemi kërkuar të na japin një kopje të tyre, atkoma nuk ka shpërcuar kjo kërkesë. Edhe një pyetje fundit, ka të bëjë me pamundësinë e leximit nga ana juaj dhe mbrojtjes së këtyre akteve apo sigurisht bënë në dispozicion? Jo, ne për të kuptuar akuzën, derisa ato janë pjesë e akuzës dhe akuza thotë gjithçka bazohet në çfarë ndodhet në dosjen e timore, duhet një vim çka kanë përbajtja e tyre, sepse derisa janë aty do të thotë që akuza pretendon që mbi to kanë ndërtuar dhe akuzën. Që të bëjmë mbrojtje duhet njihemi. Faleminderit. Faleminderit.